Mirëmbrëma, ky është edicioni qendror I Lajmeve, në studio jam me kolegun Harbi Alia. Mirëmbrëma Harbi. Ola, mirëmbrëma zonja dhe sotrinja me Ola Brukën, më parë njohim së bashku me titujt kryesor. Mazhoranca miratoi dekretet e presidentit Meta për ndryshimet në qeveri, opozita kërkoi debat, por kjo kërkesë u hodh poshtë si e pabazuar në rregullore. Deputetët e PD-s dhe LSI-s braktisën seancën, ndërsa Basha dhe Kryemadhi paralajmëruan nisjen e aksionit, siç thanë ata, për të rrëzuar Ramën me çdo kusht e çdo mjet. Kreu I RSH-s Afrim Qendror dha shpjegime ditën e sotme në prokurorinë e Tiranës në kuadër të hetimit që po kryen pas zbulimit të skandalit me kompaninë DH Albania, e cila do të ndërtonte lotin e parë të unazës së re. Ai tha për mediat se RSH nuk ka shkelur ligjin dhe nuk ka kryer asnjë shkelje. Nesër në orën 14, Kelmend Balili, I cili djeu vetë dorëzuar në policinë në akuzën e trafikimit të drogës, do të njihet në gjykatën e krimeve të rënda me akuzat dhe masën e sigurisë. Balili po qëndron në drejtorinë e policisë së Tiranës, ku familjarët I kanë dërguar veshje dhe ushqime. Finalizohet transaksioni për shitjen e Telekom Albania, operatorit të dytë të telefonisë celulare në vend. Grupi grek OTE njoftoi zyrtarisht se Telekom Albania e kalon në pronësitë e kompanisë bullgare Albania Telecom Invest AD. Vion ngujimi I grupeve të studentëve në fakultete të ndryshme, protesta është përshkallëzuar duke nxjerrë jashtë edhe administratën. Ministria e dekretuar e arsimit ju bëri thirrje të mos pengojnë punën në zbatimin e vendimeve të qeverisë. Në zyrat e gjendjes civile në Tiranë ka rreth gjata njerëzish që kërkojnë të rinovojnë pasaportat dhe kartat e tyre të identitetit. Qytetarët shprehen të revoltuar që ju duhet të qëndrojnë me ditë të tëra në radhë për t'u pajisur me dokument. Presidenti I Rusisë Vladimir Putin ka fajsuar Shtetet e Bashkuara se po destabilizojnë Ballkanin me rolin e tyre dominues. Një ditë përpara vizitës së tij në Beograd, Putin ka rikujtuar edhe bombardimet e NATO-s në Serbi si dhe pavarësinë e Kosovës. Ishin këto titujt kryesor, vijmë gjërësish. Për më shumë se 2 orë në prokurorinë e Tiranës, kreu I RSH-s Afrim Qendror ka dëshmuar mbi skandalin e tenderit unazës së madhe nga kompania DH Albania. Qendror ka mohuar në mënyrë kategorike shkeljet ligjore të institucionit që ai drejton, duke deklaruar përpara trupës gjykuese se ka zbatuar vetëm ligjin. Drejtori I Autoritetit Rrugor Shqiptar Afrim Qendror dëshmoi për më shumë se 2 orë e 30 minuta në kuadër të hetimeve që po zhvillon Prokuroria e Tiranës lidhur me skandalin e kompanisë DH Albania, e cila me dokumenta të falsifikuara fitoi tenderin për ndërtimin e lotit të parë në unazën e re me vlerë 18 milion euro. Burime nga prokuroria thanë se Qendror mohoi kategorikisht të ketë favorizuar kompaninë DH Albania me administrator Avdiol Dobin, ndërsa këmbgulse autoriteti që drejton ka zbatuar procedurat ligjore për firmën fituese. Edhe jashtë ambienteve të prokurorisë, kreu I RSH-s deklaroi se ka zbatuar vetëm ligjin. Është një hetim që kryhet nga organet kompetente dhe po vazhdon punën e saj prokuroria. Kam bërë të ditur gjithë veprimet që ka kryer autoriteti rrugor në lidhje me projektin e unazës. Unë mendoj që autoriteti rrugor nuk ka asnjë shkelje. Kompania DH Albania e fitoi kontratën për ndërtimin e lotit të parë me një çmim prej rreth 18 milion euro. Me protestat e banorëve të Asirit që zgjasin prej 2 muajsh pasi nga projekti rrezikojnë të shemben banesat, emisioni të paekspozuarit zbuloi se kompania kishte përdorur dokumenta të falsifikuara. Menjëherë më pas, Prokuroria e Tiranës nisi hetimet dhe kërkoi dëshminë e Avdiol Dobit, por deri më tani nuk ka mundur ta gjejë. Ndërsa përgjatë ditëve të fundit janë marrë deklarimet e disa zyrtarëve të lartë lidhur me procedurat e tenderit të anuluar tashmë. Ky telash I hapur për kompaninë DH Albania bëri që të verifikohet edhe një tender tjetër me vlerë 12 milion euro pranë OST. Dyshimet janë se edhe tenderin e dytë kompania e krijuar muajt e fundit e ka fituar përmes dokumentave të falsifikuara, e për këtë shpjegime dha në prokurori edhe kreu I OST-s Klodian Gradeci. Nesër në orën 14, Kelmend Balili, I cili djeu vetë dorëzuar në policinë në akuzën e trafikimit të drogës, do të njihet në gjykatën e krimeve të rënda me akuzat dhe masën e sigurisë në tij. Balili po qëndron në drejtorinë e policisë së Tiranës, ku familjarët I kanë çuar veshje dhe ushqime. Të njëjtën gjykata e krimeve të rënda do t'i komunikojë Kelmend Balilit masën e sigurisë dhe akuzat që rëndojnë mbi të. Ai pritet të dalë para togave të zeza rreth orës 14. Gjykata do të verifikojë veprimet hetimore të prokurorit dhe kushtet e ndalimit të njerëzit që nga mediat greke u pagëzua si Escobar I Ballkanit. Mësohet se relator në çështjen kundër Balilit do të jetë gjyqtarja Emiliana Muça.
ndërsa si provën më të fortë prokuroria ka përgjimet që implikojnë Balili në trafikun e drogës. Në dosjen kundër Balilit është një rast i majt të vitit 2016, ku nga Saranda drejt Greqisë janë trafikuar me skaf 678.5 kg kanabis dhe Balili cilësohet si drejtuesi grupi që merrej me trafikimin. Sipas prokurorisë, e cila bazohet në përgjime telefonike, dy shqiptarët Pedro Dalanaj dhe Kleanthi Palaj me urdhër të Balilit trafikuan drogën drejt ishullit Zakinthios dhe ja dorëzuan antarëve të një organizate kriminale greke që drejtohej nga Jorgos Alifandi. Si destinacion final droga kishte Europën perëndimore. Klemen Balili u dorëzua të martën në duart e policisë dhe po qëndron në dhomat e shoqërimit të drejtorisë së policisë Tiranë. Si çdo të arrestuari, edhe atij i është lejuar që në orën e përcaktuar familjarët t'i çojnë veshje dhe ushqime. Kur policia kishte ndërmarrë 10 operacione për arrestimin e tij, të cilat rezultuan të gjitha pa sukses, pas 2 vite e 8 muaj arrati, Klemen Balili vendosi të vetdorëzohet. Dorëzimi i ndodhi pikërisht në momentin kur prokurori Ened Nakuçi mbylli hetimet dhe pritet që dosjen Balili ta dorëzoj brenda pak ditësh për gjykim në gjykatën për krime të rënda. Mbi Balilin rëndojnë akuzat për trafikim të lëndëve narkotike në bashkëpunim, pjesëmarrje në grupin e strukturuar kriminal, refuzim për deklarim, mosdeklarim, fshehje ose deklarimi rremi pasurive, si dhe për pastrim parash. Emri Klemen Balilit është bërë shpesh objekt i debateve të forta politike, ku Partia Demokratike ka akuzuar majorancën për lidhje të forta me të, si dhe për mungesë vullneti për arrestimin e tij. Në vitin 2014, Balili u emërua drejtori i transportit rrugor në Sarandë nga Lëvizja Socialiste për Integrim. 3 vite më vonë, në vitin 2017, presidenti Nishani mblodhi Këshillin e Sigurisë Kombëtare, ku diskutua për faktin e mos arrestimit të shumë kërkuarit Klemen Balili. Mbledhjen e Majoranca miratoi dekretet e presidentit Meta për ndryshimet në qeveri, opozita kërkoi debat në nisje të seancës së Kuvendit, por kjo kërkesë u hodh poshtë si e pabazuar në rregullore. Deputetët e Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim braktisën seancën, ndërsa Basha e Kryemadi paralajmëruan nisjen e aksionit, siç thanë ata, për të rrëzuar ramën me çdo kusht e çdo mjet. në 37 seanca dhe në 162 dekrete emërimesh dhe shkarkimesh, edhe pse është kërkuar si sot, përsëri janë zhvilluar pa debate. Hap votimin për prezencën. Refuzimi i kërkesës së opozitës për të miratuar dekretet e presidentit me debat ka sjellë largimin e saj nga seanca parlamentare. Për kreun e grupit parlamentar Demokrat Edmond Spaho, fjalën e garanton rregulloria e Kuvendit dhe kushtetuta. Argumenti i Spahos u holl poshtë nga Tauland Balla, i cili tha se kjo nuk parashikohet dhe në 28 vite asnjë dekret ministrash nuk është diskutuar. Kemi bërë kërkesë që shqyrtimi i dekreteve për ndryshimin e qeverisë të bëhet me debat, pasi na mbështet rregulloria dhe kushtetuta. Thoni nenin e rregullores që referohet shkarkim dhe emërimi ministrit. Ne për të humbur me ju, për lloqe pazari, sa herë t'ju teket ju dhe kur doni ju, kjo nuk t'ua japim dot të dëshirë. Jashtë sallës së seancave plenare, Lulzim Basha e ka cilësuar aktin si kapitullim të parlamentarizmit. Ai ka bërë thirrje për mobilizimin e të gjithë shoqërisë për rrëzimin e qeverisë. Në të njëjtën linjë të ishte dhe kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Monika Kryemadi, e cila tha se opozita nuk do të jetë më zjarrfikse e protestave, por udhëheqësja e tyre. Me aktin e sotëm edhe asgjësimi përfundimtar i Kuvendit. Opozita parashtroi kërkesë, opozitën e pengon të marrë fjalën një kryetar Kuvendi dhe një Kuvend i marr peng nga një hajdut psiqik. Sot ne kemi qeveri të vdekur. Shumë shpejt do të njeni me agendën dhe me angazhimin e gjithë strukturave, jo vetëm politike dhe partjake, por dhe gjithë elementeve të tjerë dhe gjithë grupeve të interesit. Deri më sot opozita ka marrë damkën si zjarr fikës, por tashmë nuk ka më për të fikur më zjarrin e protestës, por opozita do të vazhdojë dhe do të ndjekë dhe do të vetë në krye të gjithë protestave. Ministrat dhe zëvendës kryeministri i ri kanë marrë votat e majorancës, pasi opozita braktisi seancën plenare.
Pas disa muajsh negociata është finalizuar transaksioni për shitjen e Telekom Albania, operatorit të dytë të telefonisë celulare në vend. Grupi grek OTE, i cili është në pronësi të rritit gjerman Deutsche Telekom dhe zotëron 99.79% të aksioneve të Telekom Albania, njoftoi zyrtarisht se Telekom kalon në pronësi të kompanisë bullgare Albania Telekom Invest AD. Kompania shqiptare e telefonisë mobile Telekom Albania është shitur për 50 milion euro. Ajo do të kalojë në pronësi të kompanisë bullgare Albania Telekom Invest AD, e cila zotërohet nga sipërmarrësi bullgar Spas Rusev, i cili zotëron paketën kontrolluese të aksioneve të operatorit ekzistues të Telekomit të Bullgarisë, Vivacom, dhe nga Elvin Guri, një investitor shqiptaro-bullgar. Njoftimi është bërë publik nga kompania greke OTE, pjesë e grupit Deutsche Telekom, e cila kontrollon kompaninë shqiptare Telekom Albania. Presidenti dhe njëherëzi drejtori ekzekutiv i OTE-s theksoi: Shitja e Telekom Albania përmbyll investimin e suksesshëm të grupit OTE në Shqipëri. Është një vendim strategjik i grupit OTE, i cili po ridimensionon prioritetet dhe planet afatgjata të zhvillimit, në mënyrë që të krijojë vlerë të shtuar për aksionerët dhe të sigurojë zhvillim të qëndrueshëm. Blerja e kompanisë nga një grup i fuqishëm investitorësh garanton rritjen e kompanisë dhe kushtet për fuqizimin e saj në tregun vendas. Sipas njoftimit për shtyp, kjo marrëveshje ka hyrë në fazën e saj finale për të vijuar me aprovimin administrativ të autoriteteve lokale dhe financiare, procedura përmbyllëse të cilat priten të përfundojnë në gjysmën e parë të vitit 2019. Gjatë forumit për vendet e Europës qendrore dhe lindore realizuar nga Euromoney, ku është diskutuar mbi efektet e pritura të përfundimit të lehtësimit monetar të ndërmarrë nga Banka Qendrore Europiane, guvernatori i Bankës së Shqipërisë Gent Seiko u shpreh se Shqipëria nuk do të ketë efekte të forta negative nga përfundimi i programit të lehtësimit monetar ndjekur nga Banka Qendrore Europiane. Sipas tij, flukset hyrëse të investimeve të huaja në Shqipëri kanë qenë të natyrës së drejtë për drejtë në prodhimin e energjisë dhe të burimeve natyrore. Prandaj kjo nuk do të sillte një largim të kapitalit apo stres të borxhit. Seiko tha se propozimi i sektorit privat shqiptar në tregjet e borxhit është minimal, kjo pasi biznesi shqiptar financohet në masë të madhe përmes fondeve private ose nëpërmjet sektorit bankar vendas. Vijon ngujimi i grupeve të studentëve në fakultetet të ndryshme të vendit, protesta është përshkallëzuar duke nxjerrë jashtë edhe administratën. Ministria e dekretuar e arsimit u bëri thirrje të mos pengojnë punën për zbatimin e vendimeve të qeverisë. Bojkot total i mësimit dhe dyert të mbyllura me karrige, tavolina. Kjo ishte panorama që ofronin fakultetet të ndryshme në Tiranë, të cilët vazhdojnë protestën e tyre pa afat. Po ashtu, bojkot mësimit dhe ngujim të studentëve në auditor ka patur edhe në Universitetin e Elbasanit dhe të Durrësit. Në Fakultetin e Drejtësisë në Tiranë, rreth 100 studentë vijojnë për të disa të ditë të qëndrojnë të ngujuar në auditor, ndërsa dyert e fakultetit qëndrojnë të bllokuara. Me vendim unanim, studentët vendosën që dera për hyrjen e administratës dhe të pedagogëve të qëndrojë e hapur, në mënyrë që të mos penalizohen studentët që kryejnë procedurat për bursë. Nga studentët të cilët e përfitojnë bursën dhe kërkojnë që të dorëzojnë dokumentacionin, sot kemi patur mundësinë dhe i kemi lejuar administratën që të vazhdojë apo të vijojë punimet e saj në zyrat e sekretarisë, e cila ndodhen nga këto dy dritaret këtu, dhe do zbatojnë orarin zyrtar i cili është 12:02. Por e njëjta gjë nuk ndodhi edhe në Fakultetin Ekonomik. Në ndryshim nga ditët e tjera, studentët të ngujuar mbyllën derën kryesore të fakultetit dhe larguan nga ambientet e tij edhe administratën. Dhe për këtë javë, Fakulteti i Ekonomisë do të jetë në proces bojkotimit të mësimit, pra nuk do të zhvillohet mësim. Administrata ka ardhur për të paraqitur në punë dhe kemi pasur konsensin e tyre dhe mirëkuptimin e tyre që të mos futen në ambientet e punës së tyre përderisa ky është një vendim i shumicës. Ky vendim i studentëve detyroi ministren e dekretuar të arsimit Besa Shahini të reagojë në një dalje për mediat, ku i bëri apel studentëve që të lejojnë sekretarin dhe administratën të plotësojnë dokumentacionin për studentët që aplikojnë për bursë. Bëj ftesë edhe universiteteve, po edhe studentëve që janë nëpër këto fakultete duke protestuar që të mundsojnë punën e sekretarive dhe të mundsojnë sot
pjesëmarrjen e personave nga Ministria e Arsimit që të mund t'ju asistojnë juve me pyetjet çfarë do llojshme që i keni. Është edhe një gjë që në rastet kur sekretarit nuk funksionojnë, ne nuk po e marrim informacionin e duhur për listat e studentëve që janë përfitues të bursave, që janë përfitues të përjashtimeve të ndryshme nga tarifat, dhe kjo pastaj po e vonon procesin e marrjes së bursave dhe përjashtimit të tarifave nga ana juaj. Harroni Shqipëria.al, aty mund të shohni të gjitha pyetjet e juaja, do të kthejmë përgjigje në kohën sa më të shpejt të mundshme. Ajo i ftoi studentët që për çdo paqartësi të drejtohen portalit Shqipëria.al. Këshilltari ligjor i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi në një deklaratë për mediat akuzoi dekanin e Fakultetit të Drejtësisë Artan Hoxha se ka shantazhuar studentët që të ndërpresin bojkotin dhe t'i rikthehen mësimit. Ai e ka cilësuar Hoxhën si shërbëtor të Edi Ramës, ndërsa ka theksuar se ky i fundit e ka mbështetur dekanin për palishmëritë e së kaluarës. Këshilltari ligjor i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi akuzon dekanin e Fakultetit të Drejtësisë Artan Hoxha se ka ushtruar presion ndaj studentëve të ngujuar të këtij fakulteti duke u rreshtuar në krah të pushtetit. Artan Hoxha, dekani i Fakultetit të Drejtësisë në Universitetin e Tiranës, një shërbëtor i hershëm i Edi Ramës dhe pushtetit brenda botës akademike, ka guxuar të kërcënojë studentët e Fakultetit të Drejtësisë me metoda kriminale. Faktet e bëra publike në media provojnë se si shërbëtori i Edi Ramës ushtron presion ndaj studentëve që ata të mbyllin protestën legjitime të tyre për një arsim cilësor. Bardhi u referua një video që qarkullon në rrjetet sociale ku duket se dekani i Fakultetit Juridik Artan Hoxha ka mbledhur një përfaqësi të studentëve në zyrën e tij dhe u kërkon t'i japin fund bojkotit e të kthehen në mësim. Ne jemi student juridik. Ju keni pasurinë e shkollës atje. Keni gjithë dokumentacionin. Po t'ju ndodhi gjë, ku do shkoni ju? E keni vënë fytyrën dhe emrin vetë. Ndërkohë Bardhi u bëri thirrje edhe pedagogëve që treshtohen krahas studentëve. Partia Demokratike akuzon kryeministrin Rama se po gënjen për të fshehur pasurinë e tij bazuar në të dhënat tatimore. PD deklaron se Ardian Dule, miku i Ramës që mori përsipër pronësinë e Oxhakut 18.000 euro, nuk justifikon dot as shpenzimet për të paguar qiranë e studios. Në librin e tatimeve, miku i kryeministrit Ardian Dule figuron një person me 0 transaksione financiare. Nga historiku i të dyja aktiviteteve që personi ka krijuar, rezulton se ai nuk ka shitur asnjë punim të tillë, duke mos i paguar shtetit asnjë qindark në tatime. Historiku tatimor të cilin do t'ju vëmë në dispozicion provon se shoqëria AD e mikut të kryeministrit ka shpallur falimentim në vitin 2012, duke deklaruar 0 hyrje dalje ndër vite. Miku i kryeministrit që mori përsipër pronësinë e Oxhakut 18.000 euro, rezulton se është regjistruar dhe si person juridik me emrin Aramika Studio në vitin 2017. Por sërish, ai është deklaruar në tatime me 0 fitim. Në deklarimet e tij në tatime, miku i kryeministrit nuk justifikon dot as shpenzimet për të paguar qiranën e studios, jo më të ketë aq para sa për të blerë Oxhakun e famshëm 18.000 euro me të cilën u shfaq Edi Rama. Kryeministri jo vetëm gënjen për të fshehur pasurinë e tij, por është e qartë se ka urdhëruar dhe tatimet që të qëndrojnë larg studios ku ai ushtron aktivitetin e tij privat. Të dyja janë vepra të rënda penale dhe dënohen me burg. Në zyrat e gjendjes civile në Tiranë ka rreth të gjata njerëzish që kërkojnë të rinovojnë pasaportat dhe kartat e tyre të identitetit. Qytetarët shprehen të revoltuar që ju duhet të qëndrojnë me ditë të tëra në radhë për të pajisur me këto dokumenta. Hajria Halili e Sëmur priti disa orë në radhë për të aplikuar për kartën e identitetit në njësin 3 në Tiranë. Pas 2 javësh, karta e saj skadon dhe pa të ajo nuk mund të marrë ilaçet e domosdoshme. Kam qyrë 7 mjesit anon, numri 78 për ilaçet se duha të previksin Gjoshi Shtreti që olloj gjakun e zemrës.
Mon minon po një qik të ma për ne invalidët paktën, da pus një qik net paktën. Por thirrja e hajries as nuk u dëgjua nga dhjetra qytetarë të tjerë që të irrituar e të lodhur prisnin në radhë, disa prej orës 4 të mëngjesit në të ftohtin e hidhur dhe duke u çapitur mes baltës në zyrat e aleat në njësinë 3 dhe 4. Një listë e hartuar vullnetarisht qarkullonte me emrat e tyre prej mëngjesit. 188 e s'kan marrua punë vetëm 26 vetë deri tani, që në orën 8:30 të mëngjesit. 200 nuk marrojnë as për 3 ditë. Dje kam ndajtur këtu dhe ai mande një listë, lexonte emrin Qemal Bajrami e kam unë, ai këtu ja bënte ai që ishte aty. Ma bëj dhe herë dytë dhe i ka fara pëse. Shumë pensionistë prisnin në radhë për orë të tëra pasi pa kartën e identitetit nuk mund të marrin pensionin. Të tjerë ishin në panik pasi nuk ishin të sigurt nëse në fund të ditës do të mbaronin punë, pasi disa prej tyre duhet të largoheshin nga Shqipëria. 4:30 mëngjesit. Erdha dje nuk marrova punë, erdha prapë sot. Se më duhet se s'bën, se do kaloj jashtë. Punojmë në Kosovë dhe më duhet se s'bën. Të hapin shumë zyra, 3-4 zyra që të punoj populli. Këtu jam letë që njësi janë 1, 2, 3, 4. Po, unë dua për 3 ditë pasaportën. Kur del mua pasaporta këtu për 3 ditë? Gruaja është 197. Përse duhet pagoj unë me procedurë shpejtuar, atëherë unë kam ankesë për kompaninë aleate. As numrin e telefonit, as komunikon dot, as me ku të ankohesh, as nuk dim se si të veprojnë, nuk di. Edhe pse ishte mesditë, pak qytetarë kishin mundur të futeshin në zyrat e aleat. Në njësinë 5 aplikonin edhe qytetarë të njësisë 1 dhe 2. Shumë kishin lënë punën dhe të irrituar thonë se 2 kompjutera nuk e përballojnë dot fluksin. Nga ora 5:30 deri tani. Erdha dje isha 223. 106 kemi. Me 2 kamera që janë këtu, do të thënë llogaritë të shishë se përballon që të ngarkesë. Marrë me të ftohtë një grip këtu dhe pastaj nuk e përballojmë dot edhe shpenzimet e mjekimet që të më bëjnë në spital. Erdha dje ishte 200, ika, erdha sot prapë. U plevitosëm, të rim të presim këtu pensionista, është e të mërshme. Po na drive trupi. Kush e di kur mbarojnë? Jam me 140 sot prapë. Kam 3 ditë që vi dhe nuk mundem. Keni lënë punën apo do një angazhim dhe duhet tiki prapë? Do presim se na duhet patjetër. Të më japin pensionet, po s'morëm kartën. Të hapën sportelet të mbarojt puna ne. Unë kam ditën e 3 sot që po vi këtu. Kemi lënë punën. Kisha pa marrën punë. Në njësinë 6 në kombinat, situata nuk ishte e njëjta. Aty puna vionte normalisht pa ngarkesë. Kanë që bëjnë vetëm seansë sportele pak, prandaja është gjithë ky kallaballak. Të ishin e 2 sportele, do ishte mirë. Këta kanë punu shumë mirë dhe ne jemi të kënaqur, kemi mbajtur radhën, po tash ka sportele pak. Në zyrat e aleat janë afishuar njoftime për dokumentat me të cilat duhet të jenë të pajisur personat e interesuar për rinovimin e pasaportës biometrike. Këto dokumenta dorëzohen në komisariatin e njësisë së banimit, por në fillim, qytetarët duhet të pajisen në post me kuponin që kushton 7.500 lekë. Për kartën e identitetit mjafton të dorëzohet karta e vjetër dhe kuponi për katës. Për shkak të fluksit të aplikimeve për karta identiteti, Drejtoria e Përgjithshme e Gjendjes Civile ka urdhëruar hapjen e gjithë zyrave të aplikimit për Tiranën edhe fundjavave. Sipas Ministrisë së Brendshme, hapja e zyrave edhe në fundjavë është një mundësi më shumë për të gjithë të punësuarit, që nuk e kanë të mundur të kryejnë për të rritjen e dokumentit gjatë javës, për shkak të angazhimit në punë. Nga ana tjetër, Ministria e Brendshme fton çdo qytetar të verifikojë skadencën e kartës së identitetit dhe të mos e lërë për ditën e fundit aplikimin për të. Pas zyrtarizimit të gjuhës shqipe në Maqedoni, presidenti i vendit Ilir Meta i ka dërguar një mesazh urimi kryetarit të Parlamentit të Maqedonisë, Talal Xhaferi, kreu i shtetit shqiptar, shprehet se gjuha shqipe ka zënë vendin e merituar, ndërsa këtë arritje e konsideron si historike dhe kuptim plot për shqiptarët dhe për të gjithë kombësitë e tjera që jetojnë në territorin e shtetit fqinj. Zyrtarizimi i gjuhës shqipe, shprehet presidenti Meta, është arritje e madhe dhe e rëndësishme, që i kontribuon garantimit të drejtave të barabarta për qytetarët të gjitha kombësive si Maqedonia, ashtu edhe një hap shumë i rëndësishëm në kuadër të zbatimit të marrëveshjes së Ohrit. Me firmosjen e ligjit për gjuhët, shprehet Meta, Talat Xhaferi bëri krenar jo vetëm shqiptarët e Maqedonisë, por të gjithë shqiptarët kudo që ata jetojnë.
Çështja e pasgjitur e pronësisë mbi banesat historike në Gjirokastër rrezikon dëmtimin e tyre nga kushtet atmosferike, kryesisht në dimër. Drejtori i Monumenteve të Kulturës në këtë qytet, Vasil Polo, thotë se mbi këto ndërtesa nuk mund të investohet për restaurimin e tyre nëse pronarët pretendent nuk gjejnë gjuhën e përbashkët ose nuk ndërhyet ligjërisht. Janë me 10 banesa të kategorizuara në pjesën muzeale të Gjirokastrës, të cilat rrezikohen si pasojë e amortizimit dhe kushteve të rënda atmosferike. Një nga ato është edhe banesa e familjes Sako si një strukturë historike, pjesë e listës së banesave të humbura vetëm në 5 vitet e fundit. E braktisur prej vitesh, gjatë dimrit banesës si rrezikohet çatia për shkak të lagështirës. Por sipas drejtorit të Monumenteve të Kulturës Vasil Polo, shqetësimi kryesor për këtë situatë është çështja e pasgjitur e pronësisë për këto banesa të rëndësishme historike, që bëjnë të pamundur investimin për restaurimin e tyre. Rreth 500 objekte të cilat janë të evidentuara si monument kulture, pavarësisht se janë kategori e parë ose kategori e dytë. Ato që janë të braktisura, të cilat nuk kanë vëmendjen e njerëzve të cilët u përkasin këto banesat, me kalimin e kohës ato janë amortizuar dhe ne nuk kemi dhe akses për të futur dhe për të kontrolluar. Sipas drejtorit të Monumenteve të Kulturës Vasil Polo, zgjidhja e çështjes së pronësisë për shumicën e ndërtesave mund të parandalonte edhe rënimin, sepse në këtë mënyrë pronarët mund të gjejnë gjuhën e përbashkët dhe të investojnë, ndërsa një mundësi sipas tij është edhe ndërhyrja ligjore. Kemi bërë opsionet tona, kemi dhënë disa mendime, po këto do t'i finalizojë Parlamenti me zgjidhjen e pronësisë së këtyre objekteve. Si do të mundet që shteti të administrojë këto gjëra, sepse se janë shpirti braktisura, nuk mund të lihen në këtë gjendje. Sipas ekspertëve, dramatike paraqitet situata në pjesën muzeale të qytetit, ku shumë prej banesave historike për shkak të mungesës së investimeve rrezikojnë të rënohen. Një nga lagjet më të mëdha të qytetit Beratit prej vitesh nuk është investuar nga ana e bashkisë për përmirësimin e infrastrukturës. Banorët e saj ngrenë shqetësimin për rrugicat dhe hapësirat mes pallateve plot me gropa që në ditët me shije bëjnë kalimin edhe më të vështirë, ndërsa bashkia shprehet se projektin për ristrukturimin e rrugëve dytësore ka gati, por nuk ka fonde. Kjo është lagja Çlirim në Berat, aty ku banon edhe pjesa më e madhe e popullsisë së qytetit. Por do të mjaftonte një ditë me shi dhe rrugët dhe hapësirat e saj mes pallateve plot me gropa u vështirësojnë edhe më shumë jetën këtyre banorëve, të cilët janë të detyruar të kalojnë çdo ditë mes baltës e ujit. Skandale, sa duket që skandale rruga. Po duket nuk është bërë asnjë investim asnjë fare, duket. Me zi ikim, na njohën këmbët na bën. Ka shumë probleme, këmbët na bëjnë me baltë, rruga është gjithë gropa, vetëm me ujë. Banorët e lagjes Çlirim të Beratit thonë se kjo situatë vijon të jetë e njëjtë prej vitesh dhe sipas tyre bashkia nuk ka vënë asnjëherë dorë për ta ndryshuar atë, edhe pse në dijeni të këtyre kushteve. Bashkia nuk është se ka investuar për të bërë rrugët, dhe jo vetëm këtu, por edhe në lagjen time. Në lagjen time, në fakt, si të thonë prindit, nuk është vendosur dorë nga bashkia që prej 40 vitesh. Ka goxha vite, ka shumë kohë pa rregulluar dhe jo vetëm kjo lagje, po të gjitha këto lagje dytësore kështu janë. Jo, nuk kemi ku ankojmë. Ku do ankojmë? Pse nuk e dinë ata gjendjen si është? Të pyetur në lidhje me këtë problematik, burime pranë bashkisë së qytetit Beratit bëjnë me dije jashtë kamerave se jo vetëm rrugët e kësaj lagje, por edhe shumë të tjerave janë pjesë e projekteve që ky institucion ka hartuar për të rehabilituar, por ende nuk janë gjetur fondet për të filluar ndërhyrjet në to. Prezenca e shumë të akullit në Korçë pas rënies së ndjeshme të temperaturave ka shtuar edhe dëmtimet e qytetarëve si pasojë e rrshqitjeve të paparashikuara. Mjekët e spitalit të qytetit këshillojnë qytetarët të kufizojnë daljet nga shtëpia në orët e mëngjesit dhe të mbrëmjes dhe në raste të frakturave të paraqiten në urgjencë, ndërsa vetë qytetarët i kërkojnë bashkisë pastrimin nga akulli të trotuarve. Pas rreshjeve të dëborës në Korçë dhe pamjeve argëtuese që solli, tashmë qyteti dominohet nga akulli. Prezenca e tij në rrugë e trotuare ka vështirësuar lëvizjen e qytetarëve, të cilëve u duhet të kufizojnë oraret e daljes nga shtëpitë. Kjo për shkak të shmangjes së dëmtimeve që mund të shkaktohen nga rrshqitjet e paparashikuara. Janë rrugë të vështira. Sido që shikohet me ecim, duhet të shikojmë patjetër. Ne që jemi të rinj, por për moshën e kaluar është shumë e vështirë. Po lëvizim ja një orë nga gjysmore bëjmë rrugën. Me avash lëvizim. Problem se të që po të qikosh rrugët kryesore janë të apura, po vende periferie e qytetit është e pa apur. Bazite zdilet fare një, bazite shaku, ngrije, sa të thyë shkelkon,
Më mirë riki shpeja. Kjo situatë ka shtuar numrin e rasteve që paraqiten në spitalin rajonal të qytetit, sipas mjekut ortoped Koço Mati, që nga fillimi i janarit nga rrëshqitja në akull janë regjistruar në urgjencë 41 persona me fraktura të ndryshme. Që përkasin grup moshave të ndryshme, më të shpejtë janë grup moshat 35-45 vjeç, vendet që janë më të lokalizuar që kanë pësuar fraktura janë ekstremitetet e sipërme të kyçe të duarve. Të gjitha rastet janë paraqitur pranë urgjencës tonë, ku është dhënë ndihma e parë. Duke e këshilluar qytetarët të kufizojnë daljet nga shtëpia kryesisht në mëngjes dhe mbrëmje, mjeku Mati jep edhe disa këshilla se si duhet vepruar në rast të dëmtimit nga rrëshqitja në akull më parë se të shkohet në urgjencë. Nuk rekomandohen absolutisht asnjëherë fërkimet me kompresa të ngrohta ose me ujë të ngrohtë sepse është e kundërta. Gjithmonë mas e parë është vendosja e akullit ose gjëra të ftohta deri në momentin kur paraqitet pranë spitalit. Ndërsa vetë qytetarët i kërkojnë bashkisë që përveç bulevardit të pastrojë nga akulli edhe rrugicat e tjera të qytetit, si dhe trotuaret. Mirë, më çka kanë bërë këta bashkisën se kuptoj. Vetëm pastron aty 1, 2, 3 aty në qendra, edhe këte i kanë lënë akulltinja. Mirë është i pastrojnë, sidomos këta trotuaret, është gjë e mirë të pastrojnë. Nuk ka shumë kujdes. Trajtimi të gjitha sëmundjeve urologjike tashmë realizohet me teknikat më të avancuara në Spitalin Amerikan që bashkëpunon me kirurgët më të mirë europian. Kirurgu urolog profesor Grossi ofron për pacientët metodat mini-invazive. Periudha e rikuperimit tek pacienti është e shpejtë. Kirurgu italian, profesor Francesco Saverio Grossi, është vlerë që i shtohet kolanës së mjekëve të shuar të huaj që zgjedhin të bashkëpunojnë me Spitalin Amerikan. Spitali Amerikan sjell në shërbim të pacientëve shqiptar profesor Grossin, i cili është shefi departamentit të urologjisë në këtë spital. Mjeku i njohur italian në kirurgjinë urologjike tregon se janë të shumtë rastet që përfitojnë nga trajtimi laparoskopik, si keqformime, por dhe rastet e tumoreve patologjike të kancerit. Sa i përket rasteve me keqformime, janë ato sidomos tek fëmijët, sa i takon rasteve të tumoreve janë ato të veshkave, të veshkoreve, të vezikës urinare dhe prostatës. Procedurat endoskopike, sipas kirurgut urolog, kanë avantazh krahasuar me kirurgjinë klasike. Teknika që përdor profesor Grossi uldukshën periudhën e rekuperimit tek pacienti. Ajo është moderne dhe mini-invazive, si dhe eliminon kryerjen e operacionit të hapur. Për sa i takon kirurgjisë endoskopike, në këto raste përfitojnë si rastet me kalkula, do me thënë rastet me gur urinar, sidomos në segmentet e poshtme, por edhe patologjit që kanë të bëjnë me tumoret e ndryshme, që gjenden në brendësi të rrugëve urinare. Për rastet e tumoreve që trajtohen në rrugë endoskopike, janë tumore të vogla, të cilat trajtimi endoskopik u siguron atyre një invazitet shumë të ullët dhe një rikuperim më të shpejt. Nëpërmjet laparoskopisë, realizohet përmes çarjeve të vogla dhe instrumentave të posaçëm, siç është kamera, që të arrihet vendi i dëshiruar për ndërhyrje. Na lejojnë që të ndërhyjmë duke shkaktuar dëmtime shumë të vogla, koha e rikuperimit të pacientit është shumë e shpejtë, pacientët tanë rehabilitohen në afat shumë të shkurtër. Profesor Francesco Saverio Grossin tashmë e gjeni në Spitalin Amerikan. Ai u shërben të rriturve dhe të miturve me metoda diagnostike, terapeutike dhe kirurgjikale të avancuara. Ne shkojmë live tani me zotin Basha, i cili ka përfunduar mbledhjen me aleatët. Gjatë gjithë kësaj kohe, opozitës i është kërkuar të jetë në parlament. Sot, e gjithë Shqipëria dhe e gjithë bota e pa se si në parlament Edi Rama i hoqi opozitës dhe të drejtën më elementare kushtetuese të drejtën për të folur. Vendi po rrëshqet drejt autoritarizmit dhe diktaturës. Edi Rama ka tani një parlament privat për të shkatruar interesat kombëtare, ka ndërtuar një qeveri private për të vjedhur qytetarët, ka ndërtuar një shtet privat për të dhunuar qytetarët. Opozita është e vendosur të jap fund krizës politike dhe ekonomike ku është vendi. Prandaj në përgjigje të mira mesazheve dhe duke dëgjuar zërin e qytetarëve, ne vendosëm të udhëheqim revoltën e qytetarëve me protesta popullore deri në rrëzimin e Edi Ramës. Ky
Ky është vendimi I opozitës Kur do bashkuar. nisim protesta? Ditën e shtunë Partia Demokratike do të mbledh Këshillin Kombëtar për të përcaktuar ditën e nisjes protestave popullore dhe secila prej partive anëtare të koalicionit të opozitës bashkuar, përfaqësuesit parlamentar të cilëve dhe përfaqësues të tjerë, po kështu do të mbledhin forumet e tyre, do të vendosin dhe do t'ju komunikojmë shumë shpejt nisjen e protestave popullore sipas vendimit që kemi marrë. Pa pjesëmarrjen në parlament paralelisht. Ne do të bëjmë gjithçka për të shërbyer objektivit që shpallëm këtu, largimit 1 orë e më parë të Edi Ramës. Ju faleminderit. Ju faleminderit. Për gjitha tjera do të kemi kohë të diskutojmë, ky është mesazhi për sot. Faleminderit. Duroni, hapasapi gjitha. Ky ishte vendimi I opozitës së bashkuar, do të rinisin shumë shpejt protestat, shtunën vendoset gjithçka, ndërkohë do të ecë më tej me të tjera lajme, është promovuar me një mini koncert, CD-a dhe DVD-a e pasqyruar me dokumente arkivore të trashëgimisë artistike dhe jetësore të Jorgjia Trujës, pjesë e librit Muza e parë që plotëson edhe portretin e plot të artistes së popullit. Jorgjia Truja ishte në klasë të 5 kur u angazhua në një nga koncertet e profesorit të muzikës, Thoma Nasi, e këndoi për herë të parë në publik në maj të vitit 1920. Promovimi I CD-s dhe DVD-s I pasqyruar me dokumente arkivore të trashëgimisë artistike dhe jetësore të Jorgjia Trujës, pjesë e librit Muza e parë, plotëson portretin e plotë të artistes së popullit. Jorgjia Truja ka kontribute edhe në shumë fusha të tjera të jetës, shoqërore, arsimore, por edhe si ish-deputete. Ishte person që nuk ndjente lodhje, kishte një fuqi të fortë. Edhe kur ishte në pension, interesohej çfarë si mësojnë nxënësit e shkollave të muzikës. Shënonte saktësisht se cila shkollë ishte më mirë dhe kush kishte probleme. Edhe në gjithë aspektet e tjera të këngëtarëve, veçanërisht në problemin e diksionit. Asaj që është e nevojshme që ti kur këndon, populli që të dëgjon ta përcaktoj saktësisht nga diksioni I qartë. Këto ishin tendenca që vazhduan gjatë gjithë jetës saj. E bia artistes, Takuina Adami, pianiste, ka vazhduar rrugëtimin e sëmës si organizatore e shumë koncerteve dhe masterklaseve për talentet e reja të pianos, kantos, harqeve e veklave të frymës, konkurseve, si edhe festivaleve kombëtare e mbar kombëtare. Ai karakteri mamas për të ecur përpara, duke të kanë trashëguar diçka. Dhe kjo s'qëndron vetëm në kanton, pa qëndron edhe në pianistët. Dhe kur ka mundësi edhe në violinistët, për të organizuar mundësira ballafaqimi me publikun që formojnë personalitetin e tyre artistik. Për këngën popullore, dua t'ju them këta artistëve të rinj që ta duan shumë e ta kultivojnë ashtu si kemi ecur neve në rrugën e këngës popullore. Ne kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ. Zhvillime të mëtejshme gjeni të pasqyruar në balkanweb.com, klikoni aty për shfletuar gazetën shqiptare, mund të dëgjoni radion shqiptare, na gjeni drejt për drejt në internet, në live stream YouTube dhe në Facebook. Faleminderit për vëmendjen, natë mirë. Mirupafshim.